të stabilizuar, por çdo ditë ne kemi fatalitete. Fatmirësisht, numri fataliteteve nuk është në tërsinë e vet më i madh në mënyrë të ndjeshme se sa çka qënë vitin e shkuar në aspektin e goditjeve vdekje pruse në smundjet, por e gjitha kjo nuk do të thotë asgjë në rast se larg qoftë ky rrezik të vjen në shtëpi. Jo më larg se dje, unë dëgjova për një person që e kam njohur personalisht, vllai i shokut tim që humbi jetën. Ai nuk ishte në një mosh, shumë të madhe. Ishte i ri. Askush nuk e përcakton dot dhe në fund se si dhe pse virusi bën gjëmën tek dikush edhe shfaqet në mënyrë komplet të padukshme dhe kalon pa u ndjerë fare tek dikush tjetër. Dhe problemi është që shumë nga ne mund ta marrin dhe se marrin vesh që e kanë. S'ndjejmë asgjë, vazhdojmë jetën tonë normalisht. Dhe pikërisht për këtë arsye ne duhet të sillemi sikur e kemi. Gjithmonë duhet të sillemi sikur e kemi. Duhet bëjmë kujdes, sepse mund ta kemi dhe nuk e dimë dhe ja kalojmë familjarëve, ja kalojmë miqve, shokve. Me gjithë ato, unë kam besim që puna që është bërë është një bazë e mirë. Tani, gjithë shka do varet nga si do zbatojmë rregullat. S'ka ndonjë shkencë këtu.